është zoti Bojkena Bazi, drejtuesi i vetëvendosjes në Shqipëri, i cili në 25 prill kandidoi si i pavarur në qarkun e Tiranës. Mirëmbrëma zoti Bazi, faleminderit për ndërtesën. Ja. Mirëmbrëma, mirë se u zgjej dhe kënaqësi. Keni një koment për rezultatin, le të themi jo fort të kënaqshëm, vetëm 3000 vota në gjithë qarkun e Tiranës. Ashtu është, vota jonë është interesante në kuptimin që qartëzit tregojnë që fryma është përhapur, sepse i gjenë qytetarë që kanë votuar për lëvizjen dhe vendosje, anë mban qarku Tiranës, në qytete, në fshat, në çdo kuti, ti shef që fryma ka depërtuar. Sigurisht ne na ka munguar strukturat. Dhe nuk mund të ngresh një alternativë të qëndrushme politike pa ngritur struktura organizative të qëndrushme në teren. Ne këtë e kemi pasur qartë gjithmonë. Dhe përmes kësaj iniciative, një nga gjërat që kemi bërë është që së pari kemi bërë lëvizjen të njohur për shumicën e qytetarëve këtu në Shqipëri. Së dyti kemi dyfishuar numrin e anëtarësisë. Sigurisht që ne kërkon të fitojmë dhe mandatet dhe nuk jemi të kënaqur vetëm me pjesëmarrjen. Ama nuk e dim deri në fund sa vota janë marrë, ne nuk jemi nxituar për ta njohur rezultatin sepse besojmë që një vot po të jetë vjedhur. Një vot po të jetë manipuluar është e domosdoshme që ne të shkojmë deri në fund të procesit në mënyrë që ai person, ai komisioner, ai numërues që e ka bërë të vjedhjet, të deformin vullnetin e qytetarëve, të përfundoj në nënhetime nga organet e drejtësisë dhe KQZ-ja po thotë deri në 70 burg. Dikush duhet bërë shembull për deformimin e vullnetit qytetarëve. Padyshim, provat ekzistojnë. Çfarë provash keni? Ne kemi bërë dhe publike, për shembull, ne kemi bërë publike me foto dhe me video dhe ende nuk kanë lëvizur organet e drejtësisë, për shembull, për rastin flagrant në Gjirokastër, në qarkun e Gjirokastrës, në Tepelen, ku të gjithë e kam parë, se si një nga komisionerët aty, me gjithë komisionerët e tjerë që ishin prezent, hapë të fletët e votimit dhe sërbes, plotëson të iksat si pas qefit. S'kanë vizur organet e drejtësisë. Pse? Ne po lëvizim, sigurisht, ne jemi duke mbledhur të gjitha provat do i dorëzojmë edhe në KQZ, në KAS, në Komisionin për Ankesa, por edhe pranë prokurorisë, nuk diskutohet. Kemi nxjerrë pastaj fotografit, të cilat dëshmojnë raste kur ne jemi votuar dhe nuk është llogaritur vota. Ose ka votuar për ne me një ngjyrë stirolapsi dhe qartëzisht vën X me tjetër lloj stirolapsi, me tjetër lloj X-i në kuti për subjekte tjera politike. Ka raste flagrante kur për shembull zhvon një plus pranë emrit tim, se thon është ngatruar për shembull, po thon subjektet që e kanë bërë të gjë për bindjen time të thellë qytetare. Po aty nuk është votuar fare te kutia poshtë numrit 13, por është votuar pranë emrit tim me një plus dhe pastaj siç është vënë plusi pranë emrit tim, është vënë edhe një plus pranë Edi Ramës. Kjo s'ka asnjë kuptim e për më tepër për shembull, s'ka kuptim kur mendon që në Lezhë e në Gjirokastër nuk kishte 13 kandidat. Në Lezhë në Gjirokastër kishte për shembull Gjirokastër 4 mandate, në Lezhë 7 mandate dhe prapë është votuar edhe numri 13 edhe numri 12. E nëse këto pas kanë qenë të azën votat Partisë Socialiste. Kush është ky kandidati numër 13 nga Partia Socialiste në Lezhë në Gjirokastër? Ky nuk ekziston. Që qartëzi, kjo na jep të gjitha arsyet që të kuptojmë që ka funksionuar një orkestrim në mbrapa skenë për të deformuar votën e qytetarëve nga partia në pushtet, mirë po, nga që kemi parë deri tani, kemi dyshimin e bazuar që në disa raste, në shumicë e rasteve do thoja, kjo gjë nuk do kishte ndodhur pa bashkëpunimin e komisionerëve të Partisë Demokratike. Tu është fatkeqësia. Unë pajtohem... Pardon, komisionerët e PD-s i bie të kanë bërë vetvrasje. Unë pajtohem me gjithë kritikat që Partia Demokratike është duke i bërë pushtetit aktual, i cili ka një prirje për të shkuar nga autoritarizmi drejt diktaturës. E ka si prirje, nuk është e diktatura, është e një lloj regjimi me elemente policore. Pajtohem me kritikën sa i përket keqpëdorimit të fondeve publike, sa i përket për shembull ndryshimit të kategorisë të objekteve të dëmtuara nga tërmeti, sa i përket legalizimeve dhe informacionit që ka dalë, sa i përket blerjes votës dhe kërcënimeve, sa i përket patronazhistëve. Ne kemi ngritur zërin dhe kemi kritikuar me të njëjtin intensitet. Pajtohem me gjitha këto. Të gjitha këto qëndrojnë. Ama është domosdoshme që të mbrohet procesi nga komisionerët e partive që kanë më shumë kohë
që merren me angazhim politik Shqipëri. Kjo për ne është hera e parë që marrim pjesë në zgjedhje, ne nuk garuam në gjithë territorin e Republikës Shqipërisë, kishim vetëm 3 kandidatura, Lezhë, Kastër, Tiranë, të pavarur, dhe sigurisht që kemi nxjerrë mësime nga ky proces, por ne jemi futur në një betejë politike. Betejë nuk ndalet. Do thonë, unë edhe sot jam, si thua, i motivuar sepse ne s'pari një herë vi nga një takim me antarët dhe aktivistët tanë, që kishen ardhur në numër, për të marrë pjesë për diskutuar për gjithë procesin, por edhe për rrugën përpara. Së dyti po takojmë qytetarë për ditë, të cilët na kanë bërë të kuptojmë që mbase nuk kemi fituar mandate, po që kemi fituar me dhjetra mijëra zemra, këtë unë nuk e dhënë dyshim. Po do isha ndalur, nëse ju më lejoni vetëm një minutë, se më ka bërë shumë përshtypje, një deklaratë përsëritur në emision e kryeministit Rama, kur flet për zhvillimin e Partisë Socialiste në një makineri, thotë ai, apo makineri fitore. Po. Unë do e quaja që deri diku, kjo fjala makineri e përdorur prej ti, deri diku mbase qëndron. Në sensin që ai subjekt politik nuk ka më frym, nuk frymzon më, nuk ka më një vlerë përbashkuese mes antarëve të Partisë Socialiste. Cila është vlerë? Antifashizmi? Po, partneri kryesor i Edi Ramës në rajon ka qenë Vučići, një protofashist, i cili s'ka kërkuar kur falje për gjenocidin e Serbisë. Dhe tani, kjo fjala makinerit bën mendosh që gati-gati antarët e Partisë Socialiste, modeli Edi Ramës, do t'i shndrojë në Dado, në Bulona, në Pistona, në Sedilje, në njërës që veprojnë në funksion të banalitetit të skeqes, në njërës cilët veprojnë në shpërputhje me ndërgjegjen e tyre dhe me moralin politik. Thira jonë është edhe ndaj mbështetësve të Partisë Socialiste, por edhe ndaj gjithë qytetarëve, edhe ata që mbështesin subjekte të tjera, por edhe ata që nuk kanë marrë pjesë në zgjedhje. E me ata ja doli të fitoj, do në gjithë të zgjedhje, gjithë ishin gjithë subjektet, ishin kundër ti. Ishte një lloj referendumi për qeverisjen e ti. Do në të vazhdoj dhe 4 vjetë të tjera pas 8 vjetë qeverisje, apo jo? Ja doli të fitoj, si e shpjegonit? E kam parë të ndodhi edhe në Kosovë, me PDK-n dhe me Hashim Thaçin, që gjithashtu e kishë shndruar Partinë Demokratike të Kosovës në një makineri të shpifjeve, në një makineri të vjedhjes votës, në një makineri të vjedhjes dhe plaçkitjes së buxhetit dhe le të themi të mirës për bashkët, në këmbim të interesave të ngushta të antarëve të partisë. Nuk është hera e parë që ndodh kjo, në as në historinë e njerëzimit, as në vendet e rajonit, as në Shqipëri. Dhe e dim që nuk është ky rezultati që shumë qytetarë kanë pritur, mirë, por duhet ja kujtojmë qytetarëve që nuk është si thua momenti për të dëshpëruar. Kemi kaluar si vend momente shumë të vështira, kemi kaluar luftra, kemi kaluar një diktaturë, kemi kaluar 97-ën dhe kemi ditur të ringrihemi. Unë e shoh që fakti që ne kemi marrë pjesë në zgjedhje, tek shumë qytetarë kanë ndezur një dritë, i ka dhënë një shpresë dhe ne tani do përpiqemi në gjitha mundësit tona që ata qytetarë që na kanë votuar të shkojmë të gjithë të takojmë. Shumë qytetarë, nëse më lejoni vetëm një minutë, gjëja që më ka bërë më shumë përshtypje, ka qenë disa qytetarë që kam takuar jashtë Tiranës, nëpër pazaret në disa nga bashkitë e qarkut të Tiranës, s'tua të ndalem shumë në emrat veçantë, po që qartëzi ishin shumë të varfër. Madje një nga gratë që takova në një nga pazaret ku vajtën për vizitë, fitoj me njerë në shantë, ajo nuk njifte, mendoj që isha një nga politikanët e partive të vjetra në Shqipëri. Më shau dhe përdori dhe fjalë shumë, të themi, jashtë etikës, edhe aty ishte dhe vajza e saj në klasë 8, po qartës e spomban dhe më i kishte ardhur shpirtin majtë hundës dhe po shfrynde se kishte mbetur pa shpi, ishte e divorcuar, kishte shumë probleme, zi po ja ditë të se tu ashtë kalon të ditën për bukën e gojës. E me gjitha të dhe di nga cili fshat është ajo grua, kur ne folëm i shpeguam pak, ma di edham dhe programi, filloj dhe ta lexonte. Unë jam i bindur që ajo nga ka votuar, kam parë fshatin nga ajo vjen, edhe nga ka votuar. Jo vetëm ajo, po edhe plot njërës tjerë që janë në gjendje shumë të rëndë ekonomike. Që të regon që, kjo çështja e varfërisë nuk e zhvesh njeriu nga morali. Nuk e zhvesh njeriu nga dëshira. Si shpjegohet don që vota shitet?
vota shite. Ne duhet ta shikojmë si lëvizja vetëvendosje, ne duhet ta shikojmë, dhe veten. Çfarë kemi bërë ne deri më sot? Kemi bërë mjaftueshëm? Absolutisht jo. Absolutisht jo, ne nuk kemi qenë në terren mjaftueshëm. Është shumë e qartë që ne duhet ngrenë këtu strukturat forta. Që të takojmë njerëzit dhe në një farë mënyrë kur bëj krahasimin me Kosovën, ka ndodhur një edukim i vazhdueshëm. Edhe i yni në raport me qytetarët, po edhe qytetarët në raport me ne, kemi edukuar njëri tjetrin gjatë gjithë kohës. Dhe kjo është një farë marrëdhënie dialektike që krijon tezë, sinteze, tezë, antitezë, një sintezë tre. Kjo është ajo çfarë ne duhet bëjmë këtu. Pra, nuk duhet të dëshpërohemi, nuk duhet mërzitemi se disa njerëz mundet të kenë pranuar, për shembull, pare për ta shitur votën. Nuk duhet të lodhemi ne nga së vajturit tek ta njerëz për t'i treguar se si. Pra ju tregoni një lloj konsistence. Nuk është një eksperiment i dështuar që vetëvendosje bëri në Shqipëri dhe don do të mediat ngelej me kaq. Mediat e pushtetit me ziz i kanë parë është pak qesharake situata. Kanë dashur gjithë të vëjvullën, dështoj vetëvendosja, iku, baroj puna, lërini këtë muhabet. Pse po merren kaq shumë ne? Nëse ne s'jemi të rëndësishëm, nëse ne s'pas kemi fituar vota, nëse ne që kemi komplet relevant, çfarë halli, çfarë siklet e ka? Është e pashpjegueshme gjithë ky siklet i medjave dhe gazetarëve të pushtetit që mezis po presin të krijojnë bindjen që nuk funksionon lëvizja vetëvendosje në Shqipëri, po si nuk funksionon? Po ne sapo ja kemi nisur me tre kandidatura. Po ne patjetër do bëhemi subjekt politik. Në Shqipëri do jemi subjekt i ri politik i politikës shqiptare dhe këtë po e shohim që e kërkojnë dhe qytetarët. Jemi kthyer për bindjen time të thellë në domosdoshmëri për Republikën e Shqipërisë. Tashmë edhe na njohin shumë më shumë edhe si program, po edhe si individ dhe nuk do jemi kaq sa jemi sot. Do rritemi. Për këtë nuk kam asnjë më dyshje se tashmë kemi edhe ardhartësinë e dyfishuar. Por është e rëndësishme do të kuptojmë çfarë do ndodhë në këtë sensin ekonomiko-politik strukturor të vendimeve që do marrë kjo qeveri, nëse ajo vazhdon. Pra nëse ajo e merr pushtetin dhe vazhdon me këtë modelin e PPP-ve, kundër sindikatave, në shkelje flagrante të drejtave të punëtorve, duke u përzier në marrëveshje geopolitike në rajon, në dëm të interesave kombëtare. Unë besoj që jo vetëm njerëzit e pavendosur edhe që nuk janë antarë partive politike, po edhe vetë antarë dhe votuset e Partisë Socialiste, do vinë drejt lëvizjes dhe vendosjes në Shqipëri. Ne kemi durim, po ne nuk rim duar kryq. Shumë do në të nismën tuaj, do në shtrirje në vetë vendosjes nga Kosova në Shqipëri, do në shumë vete kanë kritikuar, do në si një ndërhyrje, ju duke i madje anormale që Albin Kurti, që është kryeministri i Kosovës, të vi të votoj në Tiranë dhe ndërkohë të bëj thirrje kundër kryeministrit në detyrë në Tiranë, Edi Ramës. Shikoni, këto janë përgjithsisht sulme që kanë ardhur nga mediat afër pushtetit edhe nga antarët Partisë Socialiste. Unë kam një rast shumë interesant tek Fresko. Se ne shkuam jo derë në derë, po në shkuam rrugë më rrugë me aktivistët tam për takuar qytetarët, se ishte edhe ko pandemie dhe nuk donim të i shqetsonim në përshpire. Dhe me janë afruar dy antarët Partisë Socialiste, të Fresku, duke bërtitur aktivistëve tanë, dhe unë u çuditë dhe u afrova. To janë raste sporadike, se përgjithsisht kanë pritur shumë mirë. Po kjo ishte një rast që më bëri dhe mua kurioz, u afrova të qytetarët, i pyeta si qëndron të puna dhe më thanë këto që thatë. Ju, ja, që pun keni ju nga Kosova, ndë këte, që s'pari njëri Ilias Sheu, Kreshtink Mergjani dhe unë, jemi lindur rritur këtu, Lesh, Gjirokastër, Delvin, Tiranë. Së dytë edhe po t'ishim nga Kosova, jemi pjesët një ditë kompë, kështu që kritika nuk qëndron. Ama mua mu duke interesantë dhe ula me ta iftoma në një kafe. Thash, hajde ta diskutojmë dhe ndojta pak me ta. I shpegova pak që, nëse vazhdon Partia Socialiste kështu, me një lojë mungese moralin politik, me një lojë pa përgjësi e saj përket fjales publike, duke futur, si tu ashtë këtë përplasje Shqipëri-Kosovë, që në fakt nuk eksiston, kjo është përplasje me disë partive që kanë bërë, partive që kanë kapur shtetin, që kanë bërë aleancë me njëra tjetërën, PDK-ja me PS-ën, kanë bërë aleancë me njëra tjetërën, kjo dihet botërisht, publikisht,
dhe qytetarëve dhe subjekteve të reja politike, të cilët kërkojnë një transformim rënësor. Pati edhe një letër tash më thaçit nga Shevingeni, që i thoshte uronte Ramën për zgjedhje, thoshte ma ki kujdes edhe Kosovën kam besim tek ty. Ashtu është. Po do të them tek ata dy qytetarët. I thash, jo, nëse vazhdon Partia Socialiste kështu, do ketë fundin e pasokut. Siç ka përfunduar pasoku në Greqi dhe një prej tyre kishte qenë Greqi e dinte shumë mirë. Më pranoi në fund të takimit që ka mundësi që po tha po ende se ka ardhur afatës kadencës. E kishte fjalën për këto zgjedhje. O vet antarët e PS-s, zoti Babaramo, vet antarët e PS-s. To helmin që lëshojnë në Facebook ata që janë kryesisht punësuar në administratë e që fitojnë tendera, fitojnë vende pune për shkak për krahas si japin për makinerisë së Partisë Socialiste. Nuk i besojnë të sulmin. As kusht nuk i beson. Do thot, me admirim kam folur për Albin Kurtin dhe me admirim thell, po t'i gërvisësh pak si për faqe, dhe që ko qa besojnë me të vërtet, ti e kuptojnë që kanë vetëm admirim për që kanë dodo. Por kanë frikë se kanë lidur interesat e ngushta. Kanë lidur, si më thënë, interesin financiar. Që s'duhet tjetë kështu. Qytetarët duhet lidhet në bas programit me një subjekt politik. Ne kemi bërë program për këto zgjedhje, 30 pika tona programore, që kemi shpërndarë kudo, mbi ato pika njerëzit na kanë votuar, ato programe, 13 pika, ne do ta zgjerojmë në një alternativë qeverisë, pa diskutim. A shikoni një lloj paradoksi në atë që një pjesë e madhe e opinionit publik thotë doon që partitë e vjetra doon janë kalbur, është një sistem, një establishment që duhet shëmbur, por ndërkohë partitë e reja që krijohen dhe ato që hynë rishta sku bëni pjesë dhe ju, nuk arrin as të hynë parlament. Si e shpjegoni? Është që shprehje një politikani këtu pa futur në emrat përveçëm që thotë një botë e re po vdes, një botë e vjetër po vdes, një re ende s'ka lindur. Në rastin ton nuk qëndron kështu, një re ka lindur. Mirë po, disi shpuna me këto parti janë pak të si ato rapët aty në jug, që rinë dhe nga 500 vjetë, po të lësh, kalben komplet nga brënda, po nuk i shtyve, po nuk i preve, nuk bjen, kam përboq 3100 vjetë tjera. Që nëse ne do presim që ky rapi, se unë kam situatë, ato rapët janë monumente kulturë, aty një nuk është të gjitha situatë. Këtu jemi duke folur për parti që janë lidur me banda kriminale, është krejt tjetër më abet, ka një kalbjet morale, politike, por kjo nuk bie si model, nëse ti nuk e shtyn. Qa po i themi njerëzë? Po i themi që nuk pjafton pra ti ta, se tu ashtë ta përqesh një program politik, ta duar të kasësh pak si spektator apo si tifoz. Nuk pjafton kjo. Ne po i kërkojmë votuzve tanë të sotëm të kthehen nesër në antar e në aktivist. Fillojmë organizimin në përlagje e në çdo qytet Republikës Shqipërisë. Kemi patur shumë ankesa, pse s'kemi pasur kandidat në Shkodër, në Vlorë, në Dibër, Korçë, Elbasan, Durrës? Nuk i patëm, nuk kemi qenë gati, është e qartë, ne e kemi thënë publikisht. Ne pritëm të mbaronte të kodet zgjedhore, të merre vesh kur do votojnë në Kosovë, se ne llogarisim çfarë është mirë në kuptimin, nuk e ndërmarrim një hap këtu pa parë çfarë është duke ndodhur në Kosovë, dhe nuk e ndërmarrim një hap në Kosovë pa parë çfarë është duke ndodhur në Shqipëri. Kosova dhe Shqipëria janë lidhura në mënyrë pazgjidhshme me njëra tjetrën. Sa më shpejt ta kuptojmë të gjithë ne bashkë, si qytetarë të njëjtit komb, aq më mirë do jetë kur veprojmë në mënyrë të koordinuar, në kuptimin duke marrë parasysh çfarë është duke ndodhur në njërin shtet dhe në shtetin tjetër të këtyre pra dy republikave shqiptare. Jemi në para një situate ku në Kosovë ka ndodhur ndryshimi historik dhe pa diskutim do vinë shembujt pozitiv të qeverisjes Kurti 2, të cilat unë besoj do t'i bëjnë do ta bëj modelin e lëvizjes shumë joshës edhe për qytetarët këtu në Republikën e Shqipërisë. Po ne nuk duhet mjaftohemi me punën që do bëjë qeveria Kurti, sa ata do ta bëjnë punën e vet. Ne këtu duhet bëjmë punën tonë. Këtu në Shqipëri qytetarët, banorët e Tiranës, Kukësit, Sarandës, Korçës kështu me radhë, duhet fillojnë organizimin për një model tjetër politik. Në këtë fushat që bëtë së donë, qa pat që nuk shkoj donë të kjusi vetëvendosje? Të themë vërtetën, do kisha shumë qef që donë të ulem të bëjmë analizën, po ne mua për shumbull dhe shumë prej nesh nuk kam baruar të qenurit në betej politike. Përveç fakti që pasi baruan zgjedhjet, patëm më njëherë përplasje,
se nuk na linin të futeshim brenda qendrave të numërimit, pengonin vëzhguesit tan, pati rrajet vëzhguesve jashtë qendrave të numërimit, pati gjithë ato shkelet që ne kemi bërë publike me foto, me video. Dhe tani që flasim sot, dje, pardje, edhe unë vet, bashkë me aktivistët, kemi qenë duke parë këto filmimet që lidhen me ato që kemi marrë nga KQZ, numërimin e votës, duke identifikuar to x-at e çuditshëm, fletonat të pavotuara. Pra, është domosdoshme për ne. Si lëvizje dhe vendosje, ta bëjmë betejën tonë ligjore deri në fund. Ne jemi duke përgatitur një ankesë që do të dorëzojmë, siç u thash, edhe në KQZ KAS. Ankesa me çfarë kërkese do përfundoj? Me shpalljen e pavlefshmërisë së sjelljeve. Ne kemi identifikuar shumë probleme. Prej pengesës ndaj vëzhguesve tan që si kanë lënë të hynë, prej përzjes preferenciale, prej kërcënimit për t'i larguar dhe largimin e vëzhguesve tan, prej rasteve kur është gjetur një fletë që po qarkullon në internet në shkollën Arben Broci këtu në mes Tiranës, tek Mystym Shyri, një maturant. Ka gjetur në korridorin e shkollës ditën e hamparatitë një fletë votim ku aty ishte shënuar me X numri 13, pra vota për kandidatin e pavarur për mua. Po kjo është shkelje ligjore për cilën përfundon burg, materialet zgjedhore nuk mund të bien tokë. Edhe nëse ajo flet ta zëm, ka qenë dëmtuar dhe ka votuar qytetari gabim dhe ka marrë një flet tjetër. Fleta e dëmtuar shkon në një zarf posaçëm tek materialet zgjedhore, nuk mund të rinë korridor të shkollës. Pra, kjo flet na jep edhe një herë të kuptojmë që keqpërdorimet kanë nisur që brenda qendrave të votimit. Ku fatkesisht nuk kemi pasur, nuk e kemi arritur të timbulojmë të gjitha me vëzhgues. Shumë rasti Arben Brocit është njëri për rastet. Po në ndërkohë tek opozita, çfarë nuk ka shkuar te PD-ja, tek LSI-ja? Unë mendoj që një pjesë e kritikës që ata i bëjnë në qeverisë Rama qëndron. Një pjesë e kritikës që lidhet me kapjen e shtetit, me PPP-t, me korrupsionin. Pa diskutim që qëndron. Mirë, po mendoj që pavarësisht se qëndron kjo situatë, dhe jemi përballë një momenti ku nuk po dallohet, le të themi, partia nga aparati shtetëror. Pavarësisht saj, ne po shikojmë këto pamje filmike. Këto pamje filmike po na tregojnë që komisioneri i PD-s është dakord me komisionerin e PS-s. Po shohim X për shembull tek një subjekt politik që perceptohet i djathtë, alternativë e re, edhe një X të PD-ja. Dhe po shohim X-in të PS-ja dhe tek numri 13, që ishim ne. S'kishte ndodhur kjo vjedhje pa bashkëpunimin e dyja palëve. Kish probleme. Njerëzit e dinë këtë. Dhe asistemi zgjedhor që ne kemi, ky kod që u përkeqësua në vitin 2020, është e vërtetë që përkeqësoi Partia Socialiste. Po tashmë ishte një kod i keq, i cili buron prej vitit 2008, nga ndryshimet kushtetuese që i bën atë kohë, kur u tentua në gjitha mënyra nxirin jashtë loje alternativat e tjera për të siguruar jetëgjatësinë e tyre në përjetësi. Qartazi, edhe pse mban përgjegjësi kryesore ky pushtet, opozita është pjesë e problemit. Dhe njerëzit kanë kuptuar këtë. Unë mendoj gjithashtu që po rasti ka qenë, si më thonë, në pjesë mirë rasteve dhuna edhe ajo që ka shpërthyer në rrugë apo qoftë në Elbasan, ka qenë nxitur nga veprimtaria e partisë në pushtet. Ama mendoj që rasti i Elbasanit ka ndikuar gjithashtu për keq. Jo vetëm në kuptimin që është një shkelje e rëndë, edhe që duhet të ketë përgjegjësi ligjore për gjithë personat e përfshirë, por edhe në të sensin që mund të ketë krijuar frikë të qytetarët dhe mund të ketë barrikaduar edhe më shumë njerëzit tek njëra palë ose një tjetër, duke harruar për një moment edhe mundësinë, si thua, kultivimit dhe rritjes së alternativave të reja politike. Kështu që ka pasur disa gjëra që mund të kenë ndikuar tek mënyra se si në fund kanë votuar qytetarët, në kuptimin edhe tek mbështetja që i kanë dhënë ose jo edhe opozitës. Por un prap nuk mund të ta bëj opozitën fajtorin kryesor. Ama mendoj që është fatkeqësisht pjesë e problemit. Nuk e shoh që ta ketë patur fuqinë që të reformohet së brendshmi. Dhe ama kjo është një problem që ata do ta zgjidhin brenda secilit subjekt. Se si zgjidhin është punë për ta.
ne, unë nuk jam këtu në pozitën e analistit. Unë jam aktor politik, profesuesi një lëvizje, e cila shënon këtu të shërë përpara një alternativë që nesër kthehet dhe bëhet jo vetëm opozita e vendit fillimisht, por një ditë edhe subjekti politik që drejton. Tonet e ashpra që përdori presidenti i Republikës gjatë fushatës, ndikuan në favor të Ramës? Unë kam një problem të përgjithshëm në lidhje me retorikën në diskursin publik që përdorin politikanët në Shqipëri. E kam shumë dashamirë se këtë si analizë dhe si kritikë. Mendoj që për shembull po ta kthej te rasti i teatrit, i shembjes teatrit. Më kujtohet që janë thënë fjalë të llojit. S'ka për të shembur kur, mbi trupa tanë, zjarë në Surel, zjarë në Kryeministri, via e kuqe, duke mbaj mënd kush kredi ka thënë këto fjallë, po e mbaj mënd, si fjallë mbaj se e mbaj mënd dhe ju, se i kanë transmituar mediat. Në fund fare, se tu ashtë pushteti e shembi të atër, ne ishim aty, e kundërshtuam, nuk i thamë këto fjallë, se thamë këto fjallë të më dha, zjarë në Surel, zjarë në Kryeministri, mbi trupa tanë, ama ishim aty, rezistuam pa i thënë këto fjallë. Mendoj që duhet të ketë, është domosdoshme për diskursin publik në Shqipëri, që fjala dhe veprimit të ecin në mënyrë të njëtrajshme. Nuk mund të jetë fjala 10 km largë dhe veprimi në vend numëro. Dhe edhe fjala, edhe veprimi duhet jenë bazuara sigurisht nbi ato që ka nevojë vendi. Pra, unë e kam këtë si kërkesë ndaj të gjithë politikanëve në Shqipëri. Nuk është, e shofë që si frym, edhe në protestat vogla, edhe në protestat vogla e shofë që dëtarin që thotë fjallën e fundit, e kërcenon tjetër me jetë. Në protestat kështu që bënë, që sigurisht ka atër shpirtin majtë hundës edhe shfrym aty. Ama, kur je profesuese një subjekti politike, e shumë e rëndësishme fjalla publike, e shumë e rëndësishme që atë fjallë që thua, nësë do thuash, du të shkosh deri në fundë. Nuk mund të braktisësh një kaos në mes. Tu problemi kërësore është braktisën kaosat, braktisën njerëzit, ka njerë njerëzit braktisën në rrubë, sepse thuen fjallët më dha dhe veprimi nuk ndjek fjallën. Nesër në blidhet kuvendi, në seans të jashtëzakonshme për të kërkuar shkarkimin e presidentit, ju duket akt normal, e ka shkelur kushtetutën, apo qëfarë, si e komentoni këtë? Nuk jam futur këshu nga analizore të kuptoj shkelit të kushtetutës. Unë mendoj që këtu shkelit të kushtetutës ka ndodhër në shumë raste nga pushtetit aktual dhe së është nërmara si masë. E di që në rastin nga mkretit dhe presidenti ka dërzuar raste në gjukat kushtetutës që lindë me shkelit kushtetutës të kësaj qeveria. Kështu që besoj që kjo është në kuadër të konsolidimit pushtetit nga ana e partisë në socialiste. Dyshoj që mos duan të japim presidentin partisë demokratike dhe prandaj po përshpejtojnë që ta afrojnë drejt kuvëndit. Të si e shikoni këtë, do në bërë një ofertë, zoti Rama, tha do në që bashkëpunim për gjithë shka, ku përfshin të dhënjën e presidentit, bashkëqeverisje, gjithë shka, do në tha nuk ka... Jeni në favor të një koalicionit madhë PSPD? Unë nuk mendoj që ndryshime përmbajtësore dhe rrënjësore në Shqipëri do vinë nga subjektet aktuale politike. Po të kishtëm në një shpresë, unë vet i pari do isha antarësuar në një, nëse do më kishtëm pranuar, po tashmë na i kam bërftesat në një nga këto subjektet politike. Nga kush kishtë bërftesë? Po shikone, aureola e lëvizjes vetë vendosje ka qenë e tjilë që e ka dashur se cili subjekt politik në Shqipëri. Kështu që të gjithë na kanë dashur në listat e tyre. Qështë e ashtë që ne nuk kemi ardhur këtu për të bërë deputet shpejt e shpejt, se në base dhe du ishim bërë deputet, po të kishim pranuar ftesat. Por nuk ka qenë aji synimi në kryesor. Synimi në kryesor ka qenë të trojmë për para një alternativ të re, që nesër bëhet kjo subjekt politik në Shqipëri, i të qenë për para në ndryshime rrinsore. Redhimisht nuk kemi parë për, le themi, rrugë shkurtra. Nuk ka rrugë shkurtra drejtë dhe vendosës. Ka vetëm rrugë gjatë dhe historia e lëvizjes nga ka të reguar që kjo rrugë është plot dalgë. Nuk ka rritje progresive lëvizje. E ka me përplasim, me balafaqim, me organizim, edhe me këtë punë e milingonës që bëjnë aktivistët dhe se cili për nesh. Qëfar për ndodhë në raportet mes
Kurtit dhe Ramës, debatet e ashpra publike në shmangur, madje Rama ka arritur dhe në atë pikë sa ka shpallur një moratorium që nuk do shqiptoj fare asgjë në raport me Albin Kurtin. Unë pajtoam ato që ka thënë Albin Kurti, që Kosova nuk mundet pa Shqipërinë, Shqipëria nuk mundet pa Kosovën. Dhe kjo është e qartë për çdo shqiptar. Është domosdoshme për kryeministrin e Kosovës, cili do qoftë ai, bashkëpunojmë me kryeministrin e Shqipërisë, presidentin, kryetarin e opozitës dhe anasjelltës. Besoj që gjithmonë më shumë edhe qytetarët në Republikën e Shqipërisë po ndërgjegjësohen për faktin që as Shqipëria nuk ja del dot pa Kosovën. Jemi shumë përplotësues, jemi një komb, kemi një histori të përbashkët, të vetëm e të ndarë, siç kemi qenë deri më sot, ja ku jemi. Ja ku jemi, kemi këtë situatë që është prodhuar edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë. Ka shumë punë qeveria Kurti. Me vërtet ka ndodhur ndryshim historik, po puna, le të themi, më e vështirë, se kanë hequr aktivistët e lëvizjes, ama puna më e vështirë fillon tani. Aty do kemi ballafaqime kryesore me ata që kanë kapur shtetin dhe që janë lidhur dhe me këto banda kriminale që janë vetëm në Shqipëri, janë në Kosovë dhe më gjerë në Ballkan. Kështu që unë besoj që është e domosdoshme që sa i përket çështjes kombëtare, sa i përket bashkëpunimit në secilën fushë, të ndërmerren hapa sa më të shpejtë. Këto 140 marrëveshje që janë nënshkruar prej vitit 2006 mes Shqipërisë dhe Kosovës. Një pjesë e konsiderueshme e tyre nuk është zbatuar. Një pjesë e konsiderueshme nuk është as publike, nuk ka transparencë. Do duhet të zbardheshin, ne kemi më lehtë tani ta bëjmë zbardhjen përmes qeverisë Kurti. Kuptojmë ku ka ngecur, ku ka qenë faj. Në një rast e kuptuam që për shembull se mund të bijem qaf për çdo gjë. Qeverisë Rama, në këtë rast qeveria Rama e kishte kryer detyrën e vet, i kishte hequr lejet e punës, edhe kishte liberalizuar, do thoja, këto lejet e qëndrimit, për mos të vështirësuar qytetarëve të Kosovës për të qëndruar në Shqipëri për të punuar. Kurse në Kosovë, kjo gjë ishte penguar nga qeveritë e regjimit të vjetër, me të ardhmën pushtet, qeveria Kurti, filloi më njëherë procedurat për heqjen e lejeve të punës për qytetarët e Republikës së Shqipërisë, edhe liberalizimin e lejeve të qëndrimit. S'ka asnjë arsye. Ne tashmë kemi për shembull një kampionat notit përbashkët, nuk e dia e dinit. Kemi noti dhe bëhet në Durrës, aty ka dhe një pishinë olimpike dhe vjen nga Kosova, nga Shqipëria, dhe janë notar shumë mirë në Kosovë që kanë marrë pjesë në olimpiadë. Pse mos kemi pra bashkëpunimin prej çështeve që lidhen me punën, me ekonominë, e deri tek sportet e ligat e përbashkëta. Çfarë po e ndaltë? Nëse e kanë ndarë diçka, sot do ta kuptojmë për mes qeverisë Kurti. Unë kam besim të drejtusit e qeverisë në Kosovë, të cilë dojnë të sinqertë para publikut gjërë, për të reguar ku janë pengesa, duke pasur dhe vullnet e mirë që ti ka përcejnë ato. Është, nëse Shqipëria mendojnë që ja delë pa Kosovën, duhet pjusim gjithë bregdetin shqiptarë, që mendojnë për të gjë. Gjatë pandemisë, kushdo që është marrë me turizmin, e ka kuptuar që për mos tishtë për bashkomba si ta nga Kosova, do kishte qenë puna shumë më rëndë. Por nuk është, mos ta kthejmë vetëm në vlerë monetare, të gjë. Kjo çështje është shpirtërore, historike, identitare, dhe është nevojë, domosdoshmë lidhet me sigurinë tonë, lidhet me çdo sektor. Kështu që të dy kryeministrat duhet të gjejnë mënyrën se si bashkëpunojnë. Është e pashmangshme. Në nivel ndërkombëtar duhet një bashkëpunim i ngushtë Shqipëri-Kosovë. Është bërë marrëveshja, nuk është zbatuar pse s'kemi konsulatat përbashkëta. Pse s'kemi ambasadat përbashkëta. Çfarë ka penguar diçka? Këto pengesa duhen eliminuar sa më parë. Dhe unë e pres edhe nga kryeministri Kurti, po edhe nga kryeministri Rama apo kush do qoftë. E qartë. Zotia Abazi, falenderoj shumë për intervistën. Ju falenderoj. Ky ishte emisioni për sot. Rishihemi të hënën tjetër. Natën e mirë të gjithëve.